Lëvizja e mjeteve ka rifilluar në urën e dëmtuar që lidh Rusin me Krimen. Zyrtarët rusë thonë se po shfrytëzohet pjesa e urës që është e pa dëmtuar. Ura u dëmtuar nd të shtunën pas një shpërthimi të madh. Autoritetet ruse thonë se një kamion i ngarkuar me eksploziv shpërtheu mbi urë. Disa vagonë trenash morën zjarr dhe një pjesë e urës u shemp. Sipas disa komentuesve, kjo ishte një fitore tronditëse në fushbetej për Ukrainën, por edhe një goditje për presidentin Putin dhe për popullin rus. Pamjet satelitore të regojnë për masat e mëllat të dëmit. Zjarë dhe tymi u shfaqen nga një tren që transporton të karburant, dërsa një piesë e urës vazhdon të jetë e rëzuar në nuj. Presidenti Rus Vladimir Putin ka urdhëruar në e një komisioni për të jetuar shpërthimin. Zëvendës kreministri Rus vizitoj objektin të shtunën për të par nga afer dëmin e shkaktuar. A ju pa duke biseduar me ekipet për riparimet që do të bëhen. Presidenti Putin urdhroi vendosjen e masave më të forta të sigurisë për urën si dhe për infrastrukturën nëpërmjet së cilës furnizohet gadishulli kërmes. Ukraina nuk mori drejt për së drejti përgjegjësinë për sulmin, por gjatë një fjalimi presidenti Zelenski i u referua shpërthimit duke përshkruar Krimen si më re por të ngrohtë. Ai shtoi se Ukraina s'i kanë drejt një të ardhme e pushtues në veçantinë e Krimet dhe se shansi më i mirë për pushtuesit është që të largohen sa kanë ende mundësinë. Ky sulm ndaj Urës ndodhi ndërsa Ukraina vazhdon të çajë përmes vijës së forcave ruse në pjesët jugore dhe lindore të vendit.